Në një vend të vogël si Shqipëria, domethënë bën bujt të ndodhin në Angli, në Gjermani, në Francë, janë vende sensitive. Terrori krijohet kudo, nuk ka rësi, ato janë bollë Shqipëri me bëj një gjë pse e Shqipëria votoi pro Izrael, po e zi. Ma, edhe nuk kanë këto, domethënë këto duan të panikojnë botën, një e parë. E tjetra është, ti zotëri nuk ke infrastrukturë, ti ke probleme ekonomike të mëdha vetë, ashtu. Ti e ke policinë, si që tam, ki e jep informacionet banditve, kriminelve. Dhe më thonë, të gjitha këto, se ishtë të lashe vetë, një dhe dyta, nuk është, nuk di qarë emrit i vejë, si më të jamësh ekstra territorialitet, një shtetit hujt, letjet kush dhe, Italia e kush dhe, a i dilë me atë që thotë nga ka prit neve Italia, po mimër nuk po vinë italiani, dhe dyta, to marveshët nuk janë borgje. Pasta Italia, ne edhim se që bërë Italia në 90-ën me Shqiptarë. Ki i lanë stadium e jahur të bukën me helikoptera i trajtoj si kafë. E edhim që bo Italia duke i morë, duke i pastru me trena, këteja, ne, edhe sot e kësa vide vazhdojnë ajo ndjenja e kundër Shqiptarë nga forcat e ekstremit bja. Pra, këto janë fatkeqësi të një bote globale, për arsyt pikërisht kanë ardhur për arsye të shteteve të korruptuara dhe me mos funksionim të shtetit së drejtës dhe njerëzit gallë dhe pastaj mohojnë rrugët, po unë keq ndjej më zotëri, po unë tash shtëpia time 4 vetri, nuk mund mbaj 40 të tjerë këtu. Kështu që mendimi tim ka bërë gabim e para, fillon nga transparenca, pse duhet u bënte në mënyrë sekrete? Përse? Se kjo është mënyrë sekrete, domethënë që nuk e dinte askush, atë Partia Socialiste, as parlamenti, as media, as kush, as një debat në kështë. Ky është e firmës. Ka edhe një problem, Demalia, në përgjësi këta kur i marin trafikantët, ju grisin pasaportat, do të thënë, ju sekuestrojnë pasaportat ose ID-t, letër njoftimet, në mënyrë që kur t'i kapi policia e kujdo vendi, mos di se nga vinë, në mënyrë që të ketë probleme kur t'i kthej. Dhe këtu do bëhet, thuhet, një qendër përpunimi, që do merren ata që i plotësojnë kushtet dhe do lihen. Kjo, këtë pjesën që nuk përfitojnë, thuhet që italianët do ta marrin prapë dhe do ta kthejnë mbrapsht. Mirë, po problemi këtu është që italianët nuk kanë marrëveshje as me Libin, as me Tunizin për t'i kthyer mbrapsht ta njerët. Po pra. Dhe kam frikë se do na mbeten këtu, në Shtetet e Bashkuara për shembull. Si trajtohet ky si problem, se edhe juve të njëjtin problem keni, më duket, ju mbesin aty me dokumente, pa dokumente, aty mbesin meksikanët. Ujore, po futi komën në territor, ai nuk e drejt ta kthesh më. Do të thonë duhet kalojnë nëpërmjet një procesi gjyqësor. Po arriti, prandaj është drejt me muri, prandaj është problemi i madh edhe këtu. Është problemi i madh kufiri me Meksikën, se jo vetëm ka ndryshuar demografin, por ka arritur edhe krimin. Kam iden që Amerika në vitin 2030 nuk është më një vend i bardhë, të paktën statistikisht, thuhet. Në vend i bardhë nuk do ta thoja, po domethënë këtu ato prediksionet që japin në vitin 2035 ajo anglosaksonët. Po pra, këtë po them edhe unë. Ja, bardhë, se bardhë nuk kanë qejf ta përdorin të bardhëve të zi. Kaukaz. Po. Rasa kaukaziane. Anglo-saksonët dhe white people që jemi ne europianët, do t'jenë pakilës. E pra, pikrisht, këtë thash? Se këta kanë dhe lindje madhe. Për shkak të emigracionit të klandestin, do kalojnë në minoranë? Jo, janë shumë gjëra. Këta vinë dhe lindin 5-6 fëmi, sepse marin pare për fëmi, nuk punojnë, do më dhënë, janë kontingente që kryojnë gjepa parazitarë. Nuk integrohen me gjuhën, nuk mësojnë gjuhën, ti e detyru, po që ka është në Miami, do të flasë spanjisht. Ka dhene që nuk përgjigjen në anglisht. Kështu që gjitha këto kriju, humin strukturën, në atë kur isha në Anglijo, për shumë dalojë, ashtë që isha Londra ishe bërë për shesh. Po pësa më në veri shkoje, e ndjeje që atë frymën anglo-saksonë. Kurse Londra s'kishte më
Ndërkohë Birmingami ka 70% musliman. Do me thënë, vënd dyqanet janë të shkrumen arabisht, veshe arabe. Unë kur pash një emision, okej, neve jemi akoma në fillimet tona, por nëse neve do bëjmë një politikë të tillë, imagjino në një qytet Saleza me 8000 banor, të qosh rreth 36.000-40.000 afrikan, të cilët ja po themi që 20 i tërheq, po 16 do të mbesin aty. Po 10, 10, 10. Prishin demografinë, po plus pasaj ti nuk e di që që theti se ato s'kan marrëveshje kthimi me Libinë, me Sirinë, me kujt? Me Tunizinë, me Libinë dhe me Tunizinë, nuk... Po këto kanë shtetë kufitare, plus të thash janë pa dokumente, nuk i pranon njëri këta. Dhe kam frikë se do na mbesin neve. Po, ju më po të me taj se diti gozën e Nasradinit. Po pra. Ta të varë pak gjaketën, edhe mas ne një librima. Kështë që u nuk e di dhe nuk e kuptoj ramën këtë situatë, kur e ka gjithë pushtetin përse e ka bërë këte. Përse e ka bërë këte. Se kjo nuk e ndimon asë për të futë në Europë. Nëse Partia Demokratike ka thënë e ka bërë që këti u javi shtetësine në fund i ketë votus të vetit këta. Po, mima, ta që për një gjemë Partinë Demokratike ato. Dhenet e si,